Një ngjarje e rënë tronditje qytetin e Vautë-Dejes, ku një 68 vjeçar tentoi të vriste bashkëshortën e tij pas një konflikti. Shtetasi Xhabir Hoxhaj, banues në fshatin Mjet, u arrestua në flagrancë nga policia e Vautë-Dejes. Incidenti ndodhi në ambientet e banesës së çiftit. Sipas burimeve zyrtare, konflikti ka degraduar në dhunë fizike dhe më pas në një akt ekstrem nga ana 68 vjeçarit. Gjatë debatit, ai ka marrë armën e gjahut tip çifte dhe ka qelluar 2 herë në drejtim të bashkëshortës, shtetases 61 vjeçare Hoxhaj, me qëllim vrasjen e saj. Për fat të mirë, plumbat nuk e kanë goditur gruan. Pas të shtënave, autori ka sulmuar sërish bashkëshortën, duke e goditur me grushte në fytyrë dhe më pas me një gjam të thyrë në qafë dhe shpatull. 61 vjeçare u transportua me urgjencë drejt spitalit të Shkodrës, ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve dhe është jashtë rrezikut për jetën. Gjatë kontrollit, në cilësinë e provës materiale u sekuestruan arma e gjahut tep çifte, e cila është përdorur në tentativën për vrasje, si dhe 2 gëzhoja të shkrepura dhe 17 fishek të tjerë. Armë gjahu që ndodheshin në shtëpi. Nga veprimet e parahetimore, rezulton se ngjarja ka ndodhur për motive xhelozie, të cilat kishin përkesuar marrëdhëniet mes bashkëshortëve. Autori, i nxitur nga këto motive, ishte vendosur të kryente këtë akt të rëndhune ndaj gruas së tij. Materialet procedurale janë kaluar prokurisë së Shkodrës për veprime të mëtejshme ligjore. Xhabir Hoxhaj do të përballet me akuza të rëndë për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare, e mbetur në tentativë, një vepër penale që sipas kodit penal dënohet me burgim të rëndë.